Shtëpia smart mund të bëhet edhe me produkte që nuk kushtojnë shumë, por që sjellin siguri dhe komoditet të menjëhershëm. Sot ju tregoj disa pajisje smart nga Tapo që duhet t'i konsideroni. Tapo Camera Kit është një zile dere me kamera 2K dhe kënd të gjerë shikimi. Me night vision dhe audio në dy drejtime, ju lejon të shihni dhe të flisni me këdo që afrohet te dera, edhe kur s'jeni në shtëpi. Njoftimet vijnë direkt në telefon dhe privacia është gjithmonë nën kontrollin tuaj. Për brendësinë e shtëpisë, Tapo C210 është kamera ideale për siguri dhe monitorim. Lëviz 360 gradë, ka cilësi 2K, audio në dy drejtime dhe natën, ashtu si edhe ditën, jep imazh të qartë. Mund ta vendosni në dhomën e fëmijëve, tek qeni apo thjesht për qetësi mendore. Kur temperatura dhe lagështia rritet, Tapo ju ndihmon të kontrolloni ambientin. Kjo pajisje mat me saktësi temperaturën dhe lagështinë në çdo dhomë dhe ju njofton edhe në smartphone për çdo ndryshim. Ndërsa për siguri shtesë, ky sensor i vogël është shumë efikas. Vendoset në dritare ose derë dhe sa herë ato hapen ju merr njoftim në smartphone. Dhe për t'i lidhur të gjitha bashkë, ju duhet Tapo Smart Hub, që është zemra e sistemit smart në shtëpi. Ai bashkon të gjitha pajisjet Tapo në një platformë të vetme, ofron lidhje të qëndrueshme, një sirenë të brendshme për siguri shtesë dhe tinguj të personalizuar që mund të përdoren si zile dere. Të gjitha këto produkte i gjeni në Neptun, shitësin e autorizuar të Tapo në Shqipëri.